në ndishtni në kanalin të në Youtube duke bërë subscribe. Djali re nënë në kavaj i dhe i me rjetën asaj prej dhunës së shkaktuar. Një gjari rënd ka ndodhur në kavaj, ku mësohët se ndryqim së koli 35 vjeqë, dyshohët se i ka marjetën nënës së ti. Mësohët se a i ka ushtruar dhunë fizike ndaj nënës dhe kjo mund të ketë shkaktuar asaj vdekjen në fillim vdekja e saj është raportuar si një vdekje normale, por hetimet e reja kanë zirë në pa se 75 vjeqarja është dhunuar nga 35 vjeqari, djali i saj, trasmeton Shikopik News. Mendojët se djali 35 vjeqar të ketë probleme mendore, por policia është duke zbardur në dhe materialet proceduriale i ka ngaluar prokuroris pra në gjukatës e shkallës së parë të juridikcionit të përgjishëm durës. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.